klubi Taekwondo-ul Qenit çdo ditë zhvillon stërvitje në palestrën e tyre, ku me sportistët përgatiten për aktivitetet sportive. Televizioni Teuta ishte një ditë në përcjellje të stërvitjeve të tyre, se ku do marrin pjesë ato dhe në çfarë garash do të jenë së shpejti, na sqarojnë ato së bashku. Si janë përgatitjet në klubin tuaj? Përshëndetje, mirëmbrëma dhe falënderit një herë për vizitën. Sa i përket përgatitjet në klubin tonë, ashtu siç e shihni, do të thonë ne me grupin e parë kemi filluar qysh me 9 janar. Kemi bërë më pas stërvitjet një herë në hotelin Splendid, do të thonë me profesorin e Malit të Zi. Edhe po ashtu kemi vazhduar edhe një muaj ditë të cilët jemi në përgatitjet në palestrën e profesorit Dejan Bujishiç, të cilën bëhen përgatitjet fizike për garusit të cilët përfaqësojnë malin e zi. Në mesin e tyre kemi edhe 4 sportistë nga klubi i Taekwondo Sulcini. Sa i përket grupës 2, 3 dhe grupës 4, kemi fillu me datë 23 janar dhe vazhdojmë dhe më thanë me kontinuitet, dhe më thanë me programin tonë për vitin 2023. Sa pjesë marrës marrin pjesë këtu të klubi juaj? Klubi i Taekwondo Sulcini momental numëron 62 antarë, për i tyre dhe më thanë 41 antarë dhe thanë janë të regjistruar në Federatën e Malit të Zi, të cilët kanë drejt për me marë pjesë në turnamentet të ndryshme, kurse ekipa tjetër prej 20 antarëve dhe thotë janë në pregaditje e sipërm dhe shpresojmë që edhe në vitet në vijim edhe ato do t'jenë në mesin atyre të cilët do t'marin pjesë. Ku do janë garat e radhës që do merë një pjesë së shpejti? Garat e radhës dhe më hanë klubi i Taekwondo Sulcini, starton me një garë shumë prestigjozë dhe më hanë me kupën e Evropës, ku do të marë pjesë me 3 garus, kemi qenë në 4, mi po përshka klendimi do të thot një garus nuk mundet me marë pjesë, dhe shpresoj që me këto 3 garus do të marë një pjesë të cilën të ejtën do tjetë edhe ultimin për në qytetin e Stambolit, ku do mbahet kupa e Evropës, ku janë të lajmëruar afër 2000 sportistëve, në mesin e tyre do të tutoj edhe përfaqësuesja Malit të Zi me 3 garus nga klubi Taekwondo Sulcini. Sa je përgatitur për këtë garë? Ne përgjithësi jemi gjithmonë të përgatitur dhe ne shkojmë gjithmonë për stërvitje rregullisht, kështu që jemi gjithmonë të përgatitur për ndonjë garë që vjen dhe ne stërvitemi me gjithë maksimumin tonë për një sukses shumë të mirë në të gjitha garët që kemi. Sa do të përballesh në këtë garë që vjen? Po gjithsej kam rreth 20 garus, kështu që tani më varet si edhe shorti të paraqet ty, se për shembull sa lufta ke dhe kështu që shpresoj që kam edhe një short të mirë që më mbrit deri te medalja, sepse do të jetë një sukses shumë i madh për mua, pasi që kjo ishte edhe gara ime e parë në kategorinë junior, kështu që do të nap diçka nga vetja dhe që të kemi paraqitje të mirë dhe shpresoj që Çfarë mund t'i thuash edhe atyre që janë duke të ndjekur, që kanë dëshirë të vinë dhe të stërviten këtu tek ju? Çfarë i jep, çfarë mesazhi? Po, që të ndjekni ëndrat e juaj dhe që mos të dorëzoheni në to, edhe nëse ishte zor. Kështu që edhe nëse doni të merreni me këtë sport, kjo është sport shumë i mirë, sport olimpik dhe është sport që mund të bëjë sukses sigurisht në të gjitha sportet, por thjesht kjo është sport shumë i bukur dhe më pëlqen. Dolio, e unë, jop, mon dolio, okej? Dolio, jop, mon dolio, okej?
E dim që je pjesëmarrëse në çdo garë që organizohet, por kësaj radhe na tregoi edhe trajneri që je e lënduar në një performancë këtë duke u stërvitur. Si është kjo ndjesi për ty që mos të marrësh pjesë në garë? Patkeqësisht, para 2 muajve unë u lëndova dhe nuk mujta të bëja trening. Edhe shpresoj, është gjë e keqe sepse dua të treneras edhe dua të marr suksese shumë të mëdha të tjera, sepse këtë vit është viti im i parë junior dhe shpresoj që të kem shumë sukses. Lëndimi është pjesë e sportit, si të themi. Shpresoj që do shërohem përrisht edhe të vazhdoj. Shpresojmë dhe ne. Çfarë i uron garuazve që janë duke marrë pjesë në atë galë? Të gjithë garuazve ju uroj sukses, edhe garuazve të shoqeve dhe shokëve të mi që do të marrin pjesë nga ky klub, edhe ju uroj fat. Okay.